Po flas për kuzhinën. Pse? E suportoj me lotë, me urdhëresat, zërat në kuzhinë, presionin e sallës etj. Që vjen mbi kuzhinën gjithmonë, e kanë gjithmonë më pjesën e duan të urdhërohen më shumë se të urdhërojnë. Ashtu ë? Është pjesë më çik më e kanë qef dominimin e meshkëve në kuzhinë. Kjo ka qenë edhe në kuzhinat profesionale dikur, ka pas edhe në Shqipëri, ka pas shumë pak shefe femra ose kryetare kuzhinës, gjelltore e femra. Që është e çuditshme, se ndërsa gratë gatuajnë 99% të familjeve shqiptare, kur vjen puna profesionalisht, vetë domeni i meshkujve. Pa diskutim, pa diskutim. Paradoks. Si paradoks, nuk është paradoks, është diçka të cilën ne e lidhim çik si shumë. Edhe njoftë shijeve meshkujt janë më të mirë. Edhe në njoftësin e shijeve, në njoftësin se meshkujt e kanë shijen më të rafinuar, se më të rafinuar dhe më strukturuar. Këtë për herë të parë po e dëgjoj. Po, po, meshkujt e kanë kohë shumë. Nuk e kisha dëgjuar ne. Kjo është në bazë të reaksionit kimik që kemi në organizëm e kemi shumë ndryshe se femrat. Befasohet dikush kur i thuaj që jam shef kuzhine? Jo. S'befasohet.